Po i kthehet skenës muzikore pas 2 viteve që lindi vajzën e saj. Bëhet fjalë për këngëtaren Teuta Kurti, e cila përveç erash do marr pjesë në këngën magjike në Top Fest, gjithashtu do sjell për adhuruesit e saj edhe një këngë. E për më shumë detaje ndjekim materialin e përgatitur nga kolegu ynë Artan Telako. Zëri i saj është i veçantë. Rrugën e nisi në spektaklin Ethet e së premtës. Kjo shkollë muzikore i ndihmoi këngëtarës Teuta Kurti për rrugën që do ndiqte. Pas asaj, këngëtarja u ngjit në shumë skena ku këndohet live. Nuk munguan as videoklipet interesante. Por ka 2 vite që nuk e kemi dëgjuar Zërin e Kurtit. Kjo pauzë erdhi si pasojë e lindjes së vajzës së saj, Aja. Edhe pse e vogël, Aja duke se ka tashëguar gjenet e mamas. You stay with me, 'cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. Oh baby, stay with me. Hai ca to da tui, în fund. Stay with me. E tashmë me qenë se vajza është rritur pak, Teuta ka vendosur t'i kthehet skenës muzikore. Po më zgjedh Top Festin sepse është i vetmi festival ku këndohet live. Kjo është njëra prej arsyeve pse më shtynu me marr pjesë. Kënga është në realizim e sipër, ka marr ftesë me marr pjesë në festival. Është një balad shumë moderne. Kurti për post Top Festit do të këndoj live edhe në festivalin më të madh të muzikës moderne shqiptare, Kënga Magjike 2015. Është një ndjenjë tjetër kur ti jep emocione çati për çati të këngës, edhe përjetimi i publikut është tjetër, publiku të mirëpret ndryshe, edhe është gjithçka më e bukur kur këndohet live, sepse emocionet janë aty për aty. Edhe sigurisht që qysh tash po them se do të marr pjesë edhe në këngën magjike, pikërisht është njëra prej arsyeve pse është live. Unë kam marr pjesë edhe më herët edhe 3 herë në këngën magjike që më do shumë e kënaqse mikpritjen e organizatorëve, Artis Gjebrez, me mikpritjen e publikut, po njëra prej arsyeve pse tash më mshtyn me marr pjesë më atje, por është sigurisht live edhe do të jem gjithsesi pjesëmarrëse. Kismet. Përveç tjerash, ajo gjatë këtij viti do publikoj edhe një videoklip. Jam në mendime të realizimit një këngë tjetër, një zhanër sa i përket natyrës do të jetë më jazz, soul, do të jetë më unplugged, edhe besoj që do të del diçka bukur dhe besoj që kësaj këngë do t'ja realizoj klipin. Pavarësisht se është një muzikante, Teuta nuk shihet e pranishme në koncerte. Unë paraprakisht nuk jam koncerte këto du njerë një këshill këngëtareve tona. Koncert po flasë si muzikante tash, pasi që kom përfundu kretë jetë am ka shku muzikë, është palidhe, nuk është klaptoat, po kom përfundu shkollën fillore të muzikës, të mesme, akademin dhe masterin. Koncerti ka të bëj kur e bë një koncert me më spaku 20 muzikanta, orkestër, edhe rend par kur ti këndon live. Kjo është koncert. Koncert me playback nuk është. Koncert, tash pse unë nuk po marrë pjesë në koncert, është pikrisht pse jom shkut prej showbizit, unë mbaj koncerte, po jo koncert qysh i thojnë yjet tona. Ajo janë mbrëmje muzikore, që marrë ftesa, nuk është që i zgjedhi vendet, mirë po, më pak, jo të shumëta, nuk u thojnë jashtë. Njëra prej arsyeve është pikrisht pse unë nuk bëj muzikë komerciale. Natën e Kënga e fundit që e publikoj është Arushi Im, një projekt që pasqyron një fenomen të dhëmshëm në vendin tonë. Ajo kurs mund të bëhe Qingji po gëri me ndushëm bebe. Kënga brenda saj ka dhe një gjetje kreative. Kënga Qingji i vogël është gëshetuar në mënyrë interesante. Kjo ka qenë ideja e pikrisht e Ilir Tolaj, sepse kënga tregon ndërkohë që Arushi thirret kënga sepse nana është të mbajt lodrën e fëmijut të saj, ndërkohë që është të zbrit shkallëve të poshtë dhe është detyru me lonë fëmijun në shpi dhe është të largu prej shpis,
edhe ndërku ajo e vazhdo në këndon Ninull, se si loj Ninulli vazhdo në këndon fëmiju të saj, që është shumë edhimshme, sepse o ka ardhë kua kur ajo është dashtë me unda prej fëmiju, për as kur gjo me fajtë sajna, ti është prej dëshirës të madhe të buri saj që të ndohet prej gruz dhe të amer ortakën tjetër. Kjo është nga prej arsye pëse është këndu ka nga tjesht një mu, nana që e këndon fëmiju të sajnë. Arushi em ka preku shumë njerës, madje për disa prej tyre tek si ka qenë pasyre jetës që kanë kaluar. Kjo është fatmirësim, fatkeqësi fakt, sepse ko marë komente të krysh prej disa shoqeve, nanave, grave që janë prek prej kësaj teme, kanë kalu në për këtë temë, edhe kjo i ka bu ato mundi me shumë nostalgji dhe shumë janë prek, po fatmirësisht, po thëmë është edhe njerë në fatkeqësi që atyri ju ka pëlqy kjo këngë, edhe mu kanë falënderu që në këtë kohë që marë parasysh që farë këngë për realizohen, më ko marë komplimente për realizimin e kësaj teme sociale që po ndodhë të ne. Edhe thash edhe ma herë shpesoj që nuk kom mra mu me bo kësi këngë me kësi tematikë shumë të prekshme. Kjo këngë me këtë temë të ndjeshme nuk do tjetë e vetme në arkivin e këngëtarës, por aktualisht të projekte nuk janë në radarin e të Uta Kurtit.